Letos dizem também que estou estreito. Gjeni, suprirem e kufizuar nga vjat, ypsilon baras me 1 me x, dhe x plus 2 ypsilon baras me 3. Pra kemi dy vija, ndërtojmë grafiket e tyre që të shohim cila është figura e kufizuar nga këto dy vija. Ani, ja, sistemi koordinativ x, o, ypsilon. Ndërtojmë njerë këta, ypsilon baras me 1 mbi x. Japim x-it vlerën 1 dyta, bëjmë një tabel. Dhe japim x-it disa vlerë. X-i 1 mbi 2, përshem. Nëse x-i është 1 mbi 2, atëherë ypsilonin do dalë 1 për mbi 1 e dyta, ose baras me 1, shumëzim 2 mbi 1, pra, kristimi këthe në shumëzim duke zhësuar të isa e dytë me të anësia, pra baras me 2. Atëre, x i ypsilon. Pra, një pikë është kjo. 1 e dyta është këtu x, 1 e dyta, ypsilonin në doli 2. Ja, një pikë i grafiku. Pastaj, x-i t'i japim vlerën 1. Atëre, x-i 1. X-i 1. Edhe ypsilonin do dali barabart me 1. Ypsilonin deri barabart 1 mbi 1. Pra, baras me 1. Pra, 1, 1 është kjo pika këtu. Tani, japim x-i vlerën 3 të dytat. X-i baras me 3 mbi 2. Sa më shumë vlera t'i japim, aq më mirë ndërtohet ky grafiku i kësaj degës e iperbolës. Këtu kemi degën e iperbolës 1 mbi x. Pra x i baras 3 mbi 2, ypsiloni do dalë 2 të tretat, se është një anasia të kësaj. Atëre 2 të tretat i bje diku këtu. Pra 3 të dytat, do me thënë një gjysëm e shkëtu, x-i, y-loni, do ndajet kjo në tre pjesë të barabarta dhe do tjetë këtu. Kjo pikë e grafiku. Pasta i japim x-i të vlerën 2, x-i baras me 2, dhe gjejmë y-loni, një dyta. Pra edhe njerë, këtu kishim një, këtu 3 të dytat, x-i, 2 të tretat, ypsiloni, pastaj x-i 2, ypsiloni 1 e dyta, po i japim edhe një vlerë tjetër, pak më të madhe se 2-shi, 2.5 për shembull, ose 5 të dytat, 5 të dytat, ypsiloni, do dalë 2 të pestat. Do me thënë, dhe pak, këthej, më shumë se kjo, do ndajnë 5 pjesë, do meren 2, dhe di kuptu. Që që grafiku do tjetë një vijet tjetë. Edhe vazhdojmë kështu kjo. Boshti i x-eve është asimptotë horizontale, boshti i y-loneve është asimptotë vertikale. Pra, me fjalë tjera, kjo i afrohet pafundësisht, po nuk e arrin asnjëherë, dhe kjo dega tjetër këtij afrohet pafundësisht në boshtin e y-loneve, po nuk e takon asnjëherë. Ndërtuam grafikun kështu të kësaj. Tani ndërtojmë grafikun edhe të asaj vijës tjetër. Ajo është x plus 2y baras me 3. Pastaj mund të japim këtë formë. 2y baras minus x plus 3. Ose nëse pjesojmë me 2 të dy anët, e del y baras minus 1 e dyta x plus 3 të dyta.
Rektor mot bem një tabel, këtu mjaftojnë vetëm 2 vlera për të gjetur këto. Mirë është ato që ku priten boshtet koordinative. Për shembull, japim x-in vlerën 0. X-i 0 dhe y-i 3 dytat. 3 dytat i thonë 1 gjysëm. Atëherë një pikë grafiku është kjo. 0, 3 dytat. Pastaj japim y-in vlerën 0. Y baras me 0, kjo do dalë minus 1 dyta x plus 3 të dyta baras me 0, që këtu del x baras me 3. Atëre x eshte 3, atëre eshte kjo pika këtu. X 3, y 0. I ndërtojmë dhe këto, pra bashkojmë dhe këto 2 pika. Në anëmën e vizore. Atëre, figura e kufizuar nga këto dy vija, është kjo pjesa këtu. Dhe ushtrimi pikërisht këtë kërkon, syprimin e kësaj pjesë kufizuar nga këto dy vija. Atëre, për të gjetur syprimin e kësaj, ne fillimisht duhet të gjejmë këto pikat, abscisat e këtyre pikave, ku priten të dyja vijat. Atëre, për të gjetur abscisat e këtyre pikave, barazojmë këto y-et e këtyre. Atëre, kishim kështu, ne, y baras 1 mbi x, njëra, tjetra ishte y baras me minus 1 dyta x, plus 3 dytat. Proformojt kjo sistem, pra për të gjetur pikat ku pritën vija, mjafton të zgjedhim këtë sistemi. Me që kemi ante majta të njëta, barazojmë dhe ante djathtë. Edhe kemi. Po të barazojmë këtu, do kemi 1 mbi x, baras minus 1 e dyta x, plus 3 të dytat. E mërë si përbash këtë është 2x, i shumëzojmë me 2x të dy anët, edhe këte do kemi 2x shumëzim 1 mbi x, baras këte kemi minus 1 e dyta x shumëzim 2x, plus 3 të dytat edhe këtu shumëzim 2x. Atëre këtu kemi një thjeshtim, 2 betet, baras edhe këtu 2 me 2 thjeshtohet betet minus x katror, edhe këtu 2 me 2 thjeshtohet betet plus 3x. I kalojmë gjitha këte nga e majta, edhe formojmë ekuacionin x katror minus 3x plus 2 baras me 0. E zgjedhim këta me dalor dhe gjejmë, kjo zgjedhet edhe me mam, gjejmë dyra, një x njëshi është 1, dhe x dyshi është 2. Përte, du bas formulave të vjetës, po t'i shumëzojmë 1 e 2, jep 2, ca mbjarë, po t'i mbredhëm, jep minus bë mbjarë, 1 plus 2, 3, do më thënë minus bë mbjarë. Pra këto janë rejnët, njëshi dhe dyshi. Kjo do të thotë që këta pritem, në të revizor, pa kështu, ne, me të ishtin që në post, këto vija pritem kështu. Te njëshi, në të këtu është njëshi, dhe te dyshi. Tre të dyta, te dyshi, edhe të dyshi, diku këtu është dyshi. E, në visë pak kjo. Tre të dyta të është këtu, se duhet bërë ndarja të mame këtyre. Atere, për të gjithur syprimin dhe projët kështu. Syprimin është e barabartë me integrali s
säga bara integral. Vad menar du? Vad menar du? För x minus gx, men så låt oss nu se formulen för x minus gx dx. Como é fx não é daí funcione que não dá de lado, por ser gx funcione que não dá de por. Até na nossa então, sei, eu dou que é baras integral e ganha no dur. Até na fx que me está, né? Tá tido na dieta, y baras, isto é minus nhe duta x plus preta duta. Até na minus nhe e duta x. Plus 3 dutat, que isto é que funciona em par, já está funcionando em par, minus gx, gx, isto é funciona em tetra, que é uma força, é que em bx, minus em bx. Não é claro, dx. Que eu dou ter-se para fazer também, é que em claro para dinheiro. Integral nga 1 në 2, minus 1 dyta x, plus 3 të dytat, minus 1 mbi x, dx, kjo integral. Dhe integral minus 1 dyta x, është minus 1 dyta, é x 4 por b2. Kjo është 3 dytat x plus 3 dytat x. E në fundit, integrali minus 1 mbi x është plus 1 mbi x 4. Fa është minus ln x. Minus ln x. Integral e sai. No cofite, não sei onde é cofite, nem de. Ou seja, é dinheiro, para escrever, sai a balas. Minus nem é caterta, para escrever, tá? Minus nem é caterta. E é bem, mas eu sei onde é cofite, 204 horas. Pra në të x e në 2, plus 3 të dytat, 2 prap, e në 2, minus në e 2. Minus, pastaj, zësojmë kufirin tjetër. Njëshit. Minus 1 e 4 ta, 1 e 4 orë të një, plus 3 të dytat e një, dhe minus lën e njëshit. Minus lën e njëshit. Dhe njërë, seja baras. Seja baras. 204 orë bën 4, me 4 e thjeshtohen, edhe mbete këtu minus 1. Edhe këtu 200 me 200 thjeshtohen, edhe mbete 3, plus 3. Minus lën e 200. Kjo mbete si qashtë, minus lën e 200. Këtu, minus me minus do bërë plus kjo, një e 4 ta. Ose e futim dhe këta në klapë, minus, edhe këtu kemi minus një e 4 ta. Kjo është plus 3 të dytat. Dhe në njëshit është 0. Që ishte ve fare atë, e? Baras edhe njërë, 3 minus 1 kjo bën 2, 2 minus lën e 200 dhe kjo kohë për parë. Kjo tjetëra do dalë, minus, 3 të dytat minus 1 e 4 ta. 3 të dytat ndryshe shkruhet 6 të 4, minus 1 e 4 ta 5 të 4 ta. Dy,
minus 5 të katërt, 4 herë 2, 8, minus 5, dhe 3 katërtat. 3 katërtat, minus lëna e dyshit. Ka i delë përfundimisht kjo syprinë, njësi katërore. 3 katërtat, minus lëna e dyshit, njësi katërore. Ka i prandivi me këtë shtetë.